Në përmjet një postimi në Instagram, Ilnisa ka një mesaj për Meritonin. Ilnisa Agolli tashmë është jashtë shtëpis më të ndjekur në Shqipëri, ajo eliminua prej garës pas izolimit në dhomën e torturës së bardh me Eglën dhe Meritonin. Ditën e sotme, në përmjet një postimi në llogarinë personale të Instagramit, gazetarja ka puthur Meritonin në përmjet televizorit dhe shkruan, "Më mungon Meriton, të dua."